Së shpejti pritej të filloj sezoni ujitjes në buqësi. Selami Oxhallari, përgjegjës i sektorit të ujitjes dhe kullimit, pra ndërmarrjes së mirëmbajtjes dhe punëve publike në bashki, na bën me dije se në bashkinë e Pogradecit, ujitja fillon nga 10 qershori në zonën e Mokrës. Masat për të patur një ujitje sa më të mirë në buqësi kanë nisur që në muajin prill, ndërkaq që Oxhallari na bën me dije se po rihabilitohen 4 kanale ujitse. Masa ne kemi filluar që në fillim të muajit prill, me pastrimin e kanaleve ujitës. Funksionojnë 56 km linear kanale ujitës. Pastrimin bëhet nga 2 OPU-të, nga veta ta dhe nga punëtorët që marrin, bile dhe pjestar të familjeve. Plus, dhe me granti që nga ka dhe në Ministria Bujësis, ne po rehabilitojmë 4 kanale ujitës. Një në Pretush, një në Grabovic, një në Çorav dhe një në Stropsk. Dhe në Baçalek është i pesti, për të cilin kemi filluar, kemi 2 javë dhe është në procesin në fund të punimeve. Rezervat ujore ne i sigurojmë në përmjet rezervuarve. Janë rreth 10 rezervuar që funksionojnë për të furnizuar kanalet ujitës me prurje uji për të ujitur. Përgjithsisht rezervuarët janë në gjendje të mirë, me përjashtim të 4 rezervuar. Një është në Bradomir, ka 50% të volumit, nga 420 ka rreth 200.000 metër kub. Një është në Grabovic, 450.000 ka rreth 220.000 metër kub uj. Një tjetër është në kubet pazari i blektoris në Çorav, 180.000 ka rreth 80.000, ky ka më pak rezerva ujore. Dhe në Stropsk, mbi fshat, edhe ky ka rreth 50% të rezerva ujore. Vetëm këta na do na sjellin vështirësi në procesin e ujitjes, ndërsa rezervuarët e tjerë që janë dhe më të mëdhej, si Stropska numër 2 me 1.100.000 m3, Frangovishti me 1.100.000 m3, tjetër në Frangovisht janë 2, në Vërçun, këta janë gjendje të mirë, janë plot, sepse këta kanë tërheq kanale ushqyes, kanë për ushqim dhe prej. Dhe baseni që i ushqen këta, baseni ujmlesa, është i konsiderueshëm dhe janë mbushur me gjithë rezervat e shiut, kanë qenë të pakta. Mund të kemi vështirësi vetëm te këta rezervuar. Që bëhet fjala për fshatin Blac, Çorav edhe Stropsk pak. A janë marrë masa për të shpangur të vështirësi? Tash masat nuk kanë mundësi për të siguruar rezervat tjera, por e vetëma mundësia jona është që neve të këto rezerva ujore t'i përdorim me një koqillek, pa shpërdorime, pa shpenzime të kota ujë. Ky dimër ka qenë me rreshtje të pakta, ndryshe nga erët e tjera, dhe e rëndësishme është përdorimi rezervave në mënyrë sa më efikase për të pasur dhe një prodhimtari me rendiment sa më të mirë.